Shikues të nderuar, mi mbrëma. Jemi edhe sonte bashk, sikur edhe prëmë dhe disa net të tjera, dhe e kemi nota ime e fundit, ma jap qatë mikrofon edhe njerë, faleminderit shumë. Nota ime e fundit sa për këtë udhëheqjes së këtij emisioni për këtë. Shpresoj që keni kalu mirë me emision mas pari, por edhe me mu si moderator, njëri prej moderatorëve të shumë. Mi më kanë lënë vetën që 2 net, këtë ka shku pushime, unë ku me të halo për moj vetë, tafetë, dorë që peshenje dhe vetë. Sonte edhe sonte jam pranë bonzajt, pranë qëndrimit i cili këta s'penzamencën kërkur. Shqipëri fillimit është veç qëndrimi me neve, shpresoj që edhe pronarët e bonzajt kanë mja ditë këtë punë të mirë që bëvon të na, këtë reklam normalisht për bonzajn, për ardianin, kushtrimin dhe gjitha të tjertë, menaxhmentin e klubit. Qëndrimi në mrama dhe sonte? Qa kime pregadit sonte qëndrim për shoni vot, po nuk e mora vesh kur qysha amnin se unë e rusisht, nuk di, të shkona i kështë në Kosovë që ka lidhe me Rusin, ashtë ta kishtë ditë. është vodka sour, bëhet me lime, lëng, limon, sherbet edhe vodkë. Është, dhe me thonë, vodka është veç që shtonë të dyja dhe bëhet pak ëmbla me tartën edhe bëhet në shishme. Që kjo puna shërbetit, vetë e ki bërë shërbetit? Po, vetë. Shumë mirë. Sonte, po më duket ka një nej ose një diçka në bonzaj se i posh në për Facebook, në për Instagram, të thonë kena me shku sonte bonzaj. Ka shumë rezervime për sonte se të më të me ikë pak ma shpejt. Të me ikë pak ma shpejt. Tani, sonte dhe në kom ma pak musafer, kështu që shpesoj që shpejt kemë të gjiru. Po të liroj tavolinën për me pregadit, edhe tani na me musafire teme i shumë. Po. Para se me dojnë në pjesën tjetër, unë du me i falendru sponsorët e tonë, sponsorët cilët po na mundësojnë që të kemi për një studio të bukur, një ambient bukur, pijet mira, lojen tonë dhe gjitha to. Pra, Solo Studio, për e cila është përkujdesën në tërsi për që të kemi një studio si që është kjo në një hapësirë. Fruta vetë dhe insomnia, pijet me cilat freskoni gjatë ditës, por edhe që dëni me na i qutë e pini insomnia. Marigona Studios, e cila është përkujdesur për pjesën tjetër të gjitha asaj që ka të bëjë me zërim, dhe American Sport Bar në pjesën tjetër atje, ku musafirët në pjesën e dytë e bëjnë edhe një lojë pikado për të parë se kush është më shenjtar. Derisa unë të afrohem dhe të prezantoj musafirin tim sonte, me cilin për hir të gjitha tyre jemi edhe të njëfshëm. Kështu që mos më uro kres kur na shihni bashk. Jemi të njëfshëm, ko gjatë njëfshëm bile. Unë ja jap Gentit. Gent, faleminderit si edhe sonte me mu. S'm kelon vetën asnjëherë di sonte, shpresoj që një këngë të mira ke qellu sonte që bile kur të përshëndetna me ty më përshëndet mirë. Shkollo me mikrofon tamin. Still alive and barely breathing. Just pray to God that I don't believe in. 'Cause I got time while she got freedom. 'Cause when her heart breaks, no, it don't break even. Her best days were some of my worst. She finally met a man that's gonna put her first. While I'm awake, she's no trouble sleeping. 'Cause when her heart breaks, no, it don't break even. What am I supposed to do when the best part of me was always you? What am I supposed to say when I'm all chucked up and you're okay? I'm falling to pieces, yeah, I'm falling to pieces. What am I supposed to do where the best part of me was always you? What am I supposed to say when I'm all chucked up and you're okay? I'm falling to pieces. I'm falling to pieces.
Kthehemi në studie, dëgjuam pikën muzikore të Gent Shëhollit, për shka falenderoj shumë për gjithë tonet cili ka qëndruar me ne. Pikat e tij muzikore dhe të kolegës të tij janë shumë dëgjueshme dhe prom me musafirin që ishte një prej muzikantëve shumë të mirë. E admiroj dhe pëlqeu shumë atë se çfarë bëri. Thabili që këta këngëtarë të ri janë shumë entuziastë dhe pëlqejnë shumë mënyra që gjithë po dojnë me këndu live, përkundër kolegëve të tij ose më të ri pak se ai cilët këtë po këndojnë playback. Genti, bravo. Ndërkohë po prezantoj musafirin tim sonte, siç e thash, jemi ngjofshëm. Kështu që bën edhe më ngjofshëm edhe kaniherë. Jemi të vushtrisë të dytë bashkë pikspori. Dhe njihemi shumë moti dhe intervistat do duket paksa familjare sonte, kështu në kuptimin e plotë të saj. Është deputetja e cila është hera e tretë që është deputete në Parlamentin e Kosovës, ka qenë edhe nënkryetare, zëdhënëse e komunës, poete. Gjavaje Izmako është sonte më marrë në studim. Mirëmbrëma misterë. Mirëmbrëma Mindu. Faleminderit për ftesën. Është diçka më e veçantë, po. Po sonte po flasim diçka shumë më seriozisht se ç'ish jemi mësuar me bashkë bisedu. Ndërkohë pyetja që i thonë këta, në pyetja 1 milion që është çka jeni të bëjë PDV-ja më? Numrat. Po e keni gati numrat. Besoj që po. Besoj që më në fund do t'i kemi gati dhe do të përfundon kjo fazë e pritjes edhe një parë situate e lanë me thonë mënyrën pending. Kështu që edhe qytetarët besoj që shumë shpejt kanë me përfundu me një lajm të mirë. Do të ketë Kosova, do të ketë institucione dhe besoj që janë ditë e fundit ku deputetët zgjedhur janë të pushu. Realisht mendoj që java tjetër ose vikendi javës tjetër kam me prodhu diçka të re, pozitive për vendin. Po sigur ju po të kësaj alo po pushoni. S'po shkoni ku vend, ju thini s'po shkoni. A ju duket që nuk është serioz i ka ndru rolet kryesuesi, është bërë prej aktorit kryesues ose po besoni që alo është aktor? Unë kisha pas dëshirë, zakonisht i shon secilin individ e shon pozicionin e vet të parë, domethënë më shumë e duhet dhe e çmoj e respektoj në atë mënyrë, sikur që unë nuk isha një mirë në një pozicion tjetër, domethënë një rol tjetër. Mendoj që është një çështje tjetër më shumë ndoshta me shiqur aspektin ligjor, te mënyra se qysh është përcaktuar prej rregullore se kush e udhëheq seancën e parë pas konstituimit të kuvendit, para konstituimit realisht. Unë personalisht kisha pyetur se me vonë kontribut mendoj që duhet me marrë modelin ndoshta edhe të ekzekutivit. Pra me përcjell kontinuitetin pjesa e kryesisë vjetër ndoshta kishte qenë shumë më mirë, sepse thjesht e njohim punën, bëhet një praktikë shumë e mirë, është vazhdimësia, e ka një memorie, për ndryshe po kena probleme shumë. Sepse vjen secili që do të vjen për herë të parë, fillimisht janë rregulla të cilat nuk i njeh, e dyta po shihet që po ndikohet veçanërisht, pra shumë lehtë mund ndiku një individ sa krejt kryesia mund ndiku prej pjesës tjetër, kur na e pam që edhe u deklaru i nderuar i zoti Mikulovsi që po e pyet shefin tem, po e tha ato publikisht. Kështu që ndoshta për herë të tjera kishte qenë mirë me. Ju po mendoni që është më mirë që kryesia vjetër të mlidhet dhe të organizoj seancën se sa që thirret në kryen vetes, sikur që po e bën tani. Unë personalisht domethënë mendoj kështu. Tash nuk e di ç'është mendimi, mi po s'ka qenë asnjëherë në forum diskutimesh që kishte qenë më serioze mënyra, domethënë qysh kishte një konstituim pak më i lehtë dhe qoftë organizimi teknik, sepse po shihet që po kena shumë probleme, janë nisur me njëherë dilemat janë që po ushtrohet ndikime dhe ushtrohet ndikime, sepse është pak edhe është normale, me shiqur në sferën politike, është shumë normale, ma shumë i beson subjektit vetaj se sa neve. Pra, tash të flasim edhe anën tjetër që ka pas shumë gabime, domethënë, edhe në aspektin ligjor, edhe mënyrës të organizimit, edhe ndoshta ka njëherë edhe teke që nuk i shkojnë atij pozicione, domethënë, është një sikur është kryetar, pak. Kështu që po shpresojmë që gjithë kjo megjithatë ka me përfundu mirë dhe na do të jem prap kolega aty, do ta kem zotin Mikullov si kolegë, kështu që ndoshta nuk është edhe e lehtë për ta. Pra ju po besoni që do të krijohen institucione të shpejtë dhe që Kadri Veseli është realisht kandidati vetëm i panit për të kryetar të kuvendit. Dy këto që i diskutoni ju s'kan alternativë. Do të thonë ne do të kemi institucione, do ta kemi nuk ka pas asnjëherë diskutime s'pakun forumet ku jam prezent si deputeti e zgjedhur, nuk ka pas asnjë diskutim tjetër në këtë drejtim. Dhe është e drejtë e subjektit fitues në këtë radhë koalicionit, mirë po tjetër janë propozime që vijnë prej anës palës tjetër që janë normale, ata dëshirat i kanë legale, domethënë me qenë dikush tjetër.
por në rrethana normale, nëse kishim pas ashtrushmëri edhe krejt subjekte kishin pas ashtrushmëri, i takon me qenë zoti Veseli sepse e ka udhëhequr në mënyrë shkëlqyeshme. Nuk ka qenë mandati i kalum, ka qenë ndoshta me thonë një mandat për të cilin nuk e kisha lakmu mu përsërit. Pra s'kisha dash me qenë deputete me pas të njëjtën situatë, me kalu të njëjtën situatë që kena kalu. Mirë po mënyra që ka udhëheq zoti Veseli ka tregu që fillimisht ai e don këtë vend, edhe e don këtë shtet, edhe këto institucione mas anaj veten, do të ketë në fond veten. Edhe mënyra që është pozicionu në raport me ofrimin e pozicionit të parë, mandatarit për qeveri, shihet që është një person që ja vlen. Ka kjo është e pashmangshme, nuk do të flitet asnjëherë për një kandidat tjetër. Nuk ka me pas pojë, domethënë sepse është momenti i fundit që na do të votojna për këtë edhe s'kena me diskutu, s'ka kohë më për debate. E pse s'po gjuni gaz jo? S'po plangoni ju atë seancë? Mendoj këtë herë LDK-s kena lënë sepse janë ulën pozicionin e ka qenë një humor a ditë bile kur ulëm, njëri prej deputetëve u çun kom, tha gjeta diçka, e kanë harru. Kanë harru gazin prej herës kalume. Ka qenë, okay, pjesë e tyre e mënyrës se si kanë menduar mi bua politikat, jena deklaruar 100 herë, domethënë që mos më ka pëlqyer. Po nuk e ka në mend asnjëherë me boksin veprime. Unë kur se besoj as nuk du me besu që na kena me transformu ndonjëherë metodat politike me pasqyru diçka tjetër në këtë marrëdhënie. Sesa propozime, domethënë ide politike për me çu përpara vendit sesa me bas në mënyrë tillë me paraqit paknacit. Si duket je lodh shumë fushat. Është hera e parë mas fushatës, mas 2 muaj mas jo shkruaj zgjedhjet që ke dal në media, ke je lodh çat shumë sa që s'ke mujt as me dal. Çu shkoj fushatën, do thonë arritë për herë të tretë me u bë deputete, ke marrë vota më shumë edhe në qytetin tanë. Edhe që është për një deputet shumë e rëndësishme që bazën e vetë ta ketë me të forcës sa pjesën tjetër. Faleminderit fillimisht që po më rikthen mendo, sepse është hera e parë që janë në një medium pas fushatës zgjedhore. Jam me obliguar edhe një herë moralisht të përshëndes spaku dhe t'i falenderoj përzemërsisht gjithë botuesit, të cilët kanë besuar që unë mundemi përfaqësu edhe një herë në Kuvendin e Republikës Kosovës. Ka qenë një fushatë e vështirë, një periudhë shumë e shkurtë, edhe realisht mendoj që edhe për qytetar ka qenë shumë e vështirë. Domethënë kemi ngatruar pak për arsye që edhe ndodhi shpejt, domethënë koalicioni, mënyra që kemi dalë në fushat, po krejt në fond ne jemi të zgjedhurit, domethënë do të ofrojmë ato mundësi për cilat edhe na kanë votuar. Besoj që na duhet më fokusu pak më shumë te qytetarët, edhe te problemet kryesore. Kjo është për mua do të jetë fokus, edhe ka qenë fokus, çështje sociale. Mirë po do të vazhdoj me qenë ndoshta pak më shumë e përgjithsume, mos më fokusu tash shumë sepse kam qenë jashtëzakonisht e fokusuar me problemet ashta lokale. Kështu që duhet me kanjëherë edhe me rishiqu veten në pozicione ku ka pas mungesa. Cila fushatë kanë më e vështira për ty? Do të tri fushata ke bë për veti. Edhe tjera për parti ke bë prej 2000 e këtej. Po për veti, ke pas cila prej tyne 3 herave ke pas ma leta, ma vështira, për shembull se nuk është edhe lehtë me u dalë një adresuar me kërku votën njerëzve, popullatës të pas parasysh edhe ndoshta gjendjen ekonomike tyne, gjendjen sociale, gjithë ato probleme cilat i kanë. Asnjëherë nuk është e lehtë, duhet me kuptu fillimisht se na tu e di që jena me një vend ende zhvillim, s'paku në aspektin ekonomik kena shumë mungesa. Qytetari shpeshherë kanë njerë edhe prej mungesës, domethënë mundësive, e kërkon zgjidhjen të politikani dhe adresimi është me njëherë për kthejet e interesi personal. Pra, nuk i intereson se ti don me qenë një deputet i suksesshëm, u fokusu profesionalisht në punë që të takojnë, po ku preket interesi i ti personal. Pra, ka edhe këtë nivel. Domethënë debatet kanë qenë edhe kësi niveli. E dyta ka qenë e vështirë për arsye se nëse qëndroni kohë gjatë në pushtet, konsumimi është shumë normale. Mirë po, edhe mundësi ku ma takujnë shumë atleta në nivel që ka qenë non-stop spaku prezent edhe publikisht, edhe media dhe prezent në gjitha proceset ka ndodhur, se sa njërë që delë për herë të parë, sepse nuk është ja taku, si pa konsumin, edhe shpresat janë të një individ që nuk e një politike në spaku, kjo mundet me bënë është të ma shumë. Kjo ka qenë. Ne pra u po edhe njëherë që për arsye të koalicionit, domethënë shpejt që ndodhi, kena pas edhe fushatën, edhe mënyrën e çastit ka qenë pak më e vështirë. Unë spaku nuk kam qenë prezente shumë, domethënë në televizione, gati nështë ta vesh pak shumë, ka qenë dhe shumë racionale, edhe
Mënyra se si kam dialogu me qytetarën këtë herë ka qenë drejt për drejt. Ka qenë dorë më dorë edhe derë më derë. Pra, kam bo një fushat sikur ndoshta jo si deputete, po ma shumë për një pozicioni tjetër. Mi po ka pas sukses. Po dhe këtë tu reflektu në bazë rezultateve se i kemi pa gjithë që në qytet, në Vushtri ke pas më shumë vota se sa herën e kalume. Këtë herë ka qenë ma e vështirë, sepse ka qenë një numër ma i madh është dash, domethënë minimumi i votave, kështu që unë kam kaluar me lista për këtë sukon shumë e ngushtë se në kaluar. 7.000 vota, domethënë desh me pas për me qenë. Veçanërisht koalicioni ka qenë tani, domethënë konkurenca ka qenë shumë e madhe. Mirë po, edhe njerë po them, po ku si jem këtë herë kanë qenë gratë dhe vajza, kështu që edhe njerë këtë programi se kanë mundësi me na përcjell. Unë i dërgoj një përshëndetje për zemër gjitha vajzave dhe grave në Vushtri, të cilat kanë në mbështetje jashtëzakonshme gjatë kësaj fushate, pra një mbështetje shumë të madhe. Mirë po, me qenë se jemi në këtë kohë të nxehtë dhe është periudha kur i kemi bashkëdhetar në Kosovë, unë i dëshiroj një mbrëmje të mirë ku do ata gjenden nëse janë të na përcjellin, domethënë nuk kena i dasëm, zakonisht tash është periudha që ata edhe kanë dëshirë, është shumë normale me shkute familjar, po është një periudhë për mua shumë e lumtur, domethënë kur ata i shohin ndina shumë mirë, edhe kam edhe familjar që janë këtu edhe disa edhe kanë shku besa, po edhe do të vinë tjerë. Apo shkon më në Vushtri apo në fushat? Jo, po shkoj besa shumë shpesh se kemi filluar tash përgatitje për zgjedhje lokale, kështu që do të jem shumë shpesh. Do të jem shumicën e kohës atje. Po shumë mirë, edhe nëse zgabojve që edhe keni caktu kandidatin, është apo ja mani myndin me fitu prapa? Absolutisht. Mbas 100 milion euro që kanë shku projekte dhe më thonë brenda këtij 10 vjeçari, për komunën e Vushtrisë nuk e di qytetari nëse ka me pa një alternativ tjetër përpasuesit Partisë Demokratike. Mendoj që është ka argumente me besu që mundet me bë një përpasues, një zgjedhur i PDK-s që ofrohet qytetarit Vushtrisë, sekretar komune, mendoj që ka arsye me besu që PDK mundet me vazhdu, me punu. Edhe me përmbisu edhe punë ku ka pas gabime. Pra, nëse ka pas lëshime ose gabime, ka vend për me kuru, mirë po kontinuiteti i punës të mirë që ka bu zoti Mulako, që 3 mandate, mendoj që ka mu përkthyni një fitore edhe njëherë të PDK-s në komunën e Vushtrisë. A do tjetë, për shembull, zoti Mulako e din gjithë spaku ne që jenë në Vushtrisë, unë që jem në Vushtrisë, ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht madh dhe imazhi i tina ka qenë shumë i lartë. Më thona, besoni që ndrrimi i kandidatëve, se tash është tjetërkush kandidat, mund të sjellë prapë fitoren Partisë Demokratike? Figura e zotit Mulaku mendoj që do të trashëgohet, domethënë, mënyra se si e ka transferu pozicionin politikës, domethënë bashkëbisedim me qytetarin edhe në kontaktet shumë të shpeshta me qytetarin, ka me qenë një vazhdimsi edhe punës të kandidatit tjetër. Nuk e mendoj që do të jetë pengesë, po mendoj që do të jetë pozitive, sepse zotin Mulaku do ta kemi me vetin në staf, domethënë, do të jetë bashkë me partinë, po do të vazhdoj me qenë bashkë aty me neve. Edhe me i përcjell projektet të cilat kanë mbetur në gjysmë, po edhe me kontribu, sepse ashtu edhe është deklaru vazhdimisht, edhe në organet partisë. Jo, një kohë keni qenë edhe në kryetarë, do të thonë keni punuar bashkë me zotin Mulaku. Po, unë kam qenë afërsisht 2 mandate bashkë me zotin Mulaku, si në kryetare e komunës, edhe atë periudhë kam në kujtesi periudhën më të mirë, më thonë, që nuk e harroj edhe nuk e kisha këmby me asnjë pozicion tjetër, për arsye që pushteti lokal është interesant, më thonë, është kontakt i parë me qytetarin, që sheshe qytetari politikat publike ishe përmes pushtetit lokal, fillimisht, sepse me nivelin qendror e ka më të pamundur pak më larg. Kështu që unë e kam pa politikën nivelit lokal si një mundësi shumë e madhe për me njohë se çka mundet me bërë një politikan diçka të mirë për vendin, domethënë kur ti je gëzimin e qytetarit kur ja çon thjesht ujin afër aty apo rrugën apo ndryshimin apo një qerdhe, qoftë gjelbrimin, ka qenë një periudhë jashtëzakonshme shumë e mirë, e cila tek unë personalisht është materializuar në vota në 2 mandate tjera, pra 3 mandate realisht. Mas asaj që kam qenë kryetare kam fituar edhe 3 mandate tjera si deputete. Po normalisht ai ta ka krijuar ndoshta një bazë më të mirë edhe një përkrahje më të madhe se sa që realisht kishte ndaj në Prishtinë. Mendoj që po, sepse qytetari ka mundësi me të pa çka ti mundesh me bë, të njeh, edhe të beson ose nuk të beson. Domethënë janë dy segmente të ndryshme, po që mendoj që është përbly ajo punë, spaku një punë e mirë, se kam qenë një krah i djathtë i zotit Mulaku afër projekteve. Por edhe qytetarët e Vushtrisë edhe janë mirënjohës, e shohin ato mirë. Po pse s'kan kurrëshe zënë deputete për kryetarët komunës, po mendoj është debati i mbyllur edhe
Mirë që jam. Nështë atë kishim prit ma mirë, si dihet ishë për vota për deputete i ke marrë, kështu që gati me atë vota ishe bodë kretare nështë. Kemi një kandidat shumë të mirë, kështu që do t'jem ofër ti, edhe do t'a mbështes kandidaturën e ti. Shmire, përmeni një qështje, kërë tha që problemet që të kanë qytetarët e përditshme, dhe më thonë kontakti i parë me ta, ka qenë një qështje e cila ke qenë shumë e zëshme në parlament, qështja ujit. Dhe më thonë, vështëria ka pasur problem me vitet tona, bilin e kena minut që në kam bo me të kast Mitrovicas, në japshin ujni, në vështërna liva aty, edhe më në fundu zgjedh. Ka qenë... Ti e din ma mirë se Po, di edhe ma mirë që e kom përjetu vetë, me vitet tona, dhe shqyqër që s'paku tani uj kemi. Unë kur përshkojnë shpepe di që kam ditën spedivis, po ma mërmenja që ka. Ka qenë një kontribut këgja i madhë edhe juve, një shtytje në vazhdimësi e kërkesave qytetarëve të vështritë. Më thonë, uj ka qenë njëra për tjetëre, është një rrugë për cilën gjithashtu. Keni qenë një zë i qytetarëve të vështrisë. Sa ka kërkesa për shembull për qytetarët e vështrisë që ju t'i adresonin në parlament, dhe jo vetëm në parlament, por edhe në ministritë e tjera ku mund të nxjerrin ndonjë projekt për qytetin e vështrisë. Ju si gazetare dini, domethënë që na jena deputet, nuk jena deputet një zone, i takojna komplet gjithë Kosovës, por realisht edhe moralisht, ma shumë secili prej deputetëve brenda kuvendit të Kosovës e keni pa që i adresohet problemeve që i nje ma shumë edhe që vinë prej zonës ka ai vjen. Sepse secili nëse nuk vjen me një bazë të fuqishme nuk ka mundësi edhe me qenë deputet prej zonës ku njihet. Pra unë i kom njoft hallet e qytetarëve vështrisë dhe jam mundu disa prej tyre me paraqit si probleme që më njoft publikisht me pas një presion publik për me zgjidh, po disa edhe i kom adresu që kam pas edhe sukses. Realisht uji ka qenë një kërkesë e Zotit Mulaku që ju ka adresu kryeministit atëhershëm, presidenti i tanishëm Zoti Thaçi, që është realizu me mbi 7-8 milion euro, dhe më thonë, ka qenë vlera. Mirë po, për pak mjetë e pak mjetë pa u funksionalizu, për shkak që fabrika kishë nevoj pak mjetë me u funksionalizu. Në këtë drejtim, unë e kom pas raportet shkëlqyshme edhe me ish kryeministin edhe tash kryeministin që është, edhe me gjithë stafin, dhe më thonë, që kanë qenë ministri, edhe korekte, realisht, edhe kom bo kërkes zyrtare, kështu që është mirë prit edhe u realizu. Kështu që jam falenderuse për krejt bashkëpunëtorët e mi, qoftë subjektit LDK-s, qoftë subjekteve tjera që kemi qenë bashkë mandatin e kalum, por krejt punët e mira bashkë që kemi bo, unë jam me njohë se për ata. Rrugat kanë informuar që apë ndodhë me rrugën? Po. Sepse edhe aty keni pas në parlament një ngritje të zërit dhe një premtim publik që rruga do të bëhet. Faleminderit shumë që sepse ka nevojë me bo publike shpeshherë edhe përmes rrjeteve sociale, qytetarët më pyesin ata u përfundu sepse unë kur e kam ngrit këtë çështje nuk është diskutuar as mocioni për rrëzimin e qeverisë, pra çështja e rrugës për fshatrat 18 fshatrat e Artakollit. Është një projekt që është në përfundim, pra e ka fituar tenderin një kompani, mirë po është anku një tjetër, edhe procedurat kanë shku në organin e shqyrtimit publik OSHP-ja. Mirë po në OSHP-na e dina se është të zhvillu një proces gjyqësor ndaj dy antarëve dhe ka met pa korum, pra s'ka kush me razvendim tash në raport me atë ankesë, kështu që po presim se çka krejt bazë për krimit, dhe më thane ka fatin i gjorë. Mirë po, ata letrin qetë këtë qytetarët e banorët e asaj ane, sepse kjo rrugë do të fillon shumë shpejt. Edhe shumë shpresoj që do të shkojmë me kryetarin të zbashku dhe do të fillojmë me kryetarin e kuvendit edhe kryetarin e partisë. Sepse kjo ka qenë edhe njërin dër personat që ka ndihmu, dhe më thonë, me moralizu se na kena nevojë me pas mbështetjen politike në moment ku një deputet çon një kërkesë për para. Normalisht që të kthehemi pak kohës shkuar, edhe kohës tuaj edhe si studente edhe si aktiviste për lirinë e vendit. Më thonë, i këm pa edhe në fotot shumë të vjetra, nështë edhe atë që ju kujtojnë, shumë herët jeni angazhuar për çështjen kombëtare. Më thonë, me njerëz të cilët disa prej tyre edhe nuk jetojnë sot. Është edhe Ferkia Liu, të cilin i keni pas një mik shumë të mirë, quin edhe që fatkeqësisht nuk jeton më. Keni, domethënë, kontributi juaj për të ardhur sot për të ulur në këtë pullthukun e deputetës ose në kryetarës kuvendit ka nisë shumë kohë më parë. Na si studentë unë kam pas fatin, domethënë, me qenë me një pjesë prej njerëzve të cilët sot nuk janë. Domethënë janë dëshmorë të kombit edhe një pjesë kanë qenë burgosën politik, disa prej tyre janë edhe deputet, po janë në parti ndryshme politike, kena pas organizime në atë kohë sikur gjithë studentat. Me njerë gjatë luftës, domethënë, kom qenë korrespondente në ngjarjeve të luftës përmes të televizionit Nisteni, në atë kohë ka qenë vetëm radio, pra kom raportu në ngjarjet e luftës, veçanërisht periudha e bombardimeve që ka qenë ju e lehtë për një gru me thonë, domethënë, me dalë në pozicion, sepse u dashtë në stop edhe mënyra që
telefonatat mi bo kanë qenë shumë e vështirë, sepse telefoni im është ndërprej momentin e parë për shkak që e kanë ditë organet sërbe në vështre kush është i barë, edhe u dash për i fqinje me shku me i dërgu informacionet edhe normal që kanë pas frikë se cili me të pranu në shpe për me dërgu çdo natë informacionet. Deri, do me thonë, deri nështë javën e fundit, kër forcat e NATO s'kanë hy, atëre kom pas gati pa mundur, vetëm shumë mënyrë të fshetë për me dërgu informacionet cilat i kanë kuptu krejt Kosova, pastaj vrasjet e ndryshme që kanë ndodhur, djegjet e gjitha gjanat që kanë ndodhur në komunën e Vështres. Mas asaj jam angazhu në Këshillin për mbrojtjen e lirive dhe drejtave të njerëzit, ku kom vazhdu me qenë zëdhënëse qysh ditët e para të çlirimit të komunës Vështres. Edhe prej aty të vazhdoj aktiviteti jam ku kyç janë fillim qysh në ditët e para të themelimit të Partisë Demokratike, si antare thjesht, edhe kom vazhdu me aktivitete edhe me punë që i kom zhvillu në institucione publike, kryesisht tani në nivelin qendror. Mi po kam ndru pozicione, kam qenë edhe në pozicione një shërbyse civile, një menaxhere, në një institucion që ka qenë shumë i rëndësishëm, që është KIPA, sot institucion për trajnimin e shërbysëve civil, i cili ishte kriju prej Komisionit Evropian, kum pas një përvojë të shkëlqyeshme. Do të thonë me pra jo që gjeva ka ardhur deputete me çashtu që ka tek. Abdin po ka pas një, kjo është edhe për shkak të shikuesve që nuk është një periudhë e cila i e vënë prej këtu, por është një rrugë shumë e gjatë për të ardhur në pozicionin ku jeni sot. Shumë e gjatë. Bile kur e mendova tash, po mendoj që ndoshta sikur më 100 vjet me qenë. Sepse edhe periudha kur unë kam studiu, edhe periudha kur na kena zhvillu aktivitet ka qenë edhe ekonomikisht shumë e rëndë. Pra momentin kur unë kom fillu studimet, janë nalë edhe pagat për mësimdhënës, edhe si fëmijë mësuesi e kom pas gjatë vështirë me vazhdu studimet. Edhe shpeshherë kur ne diskutoj me vajzën tem sot që unë jo marr ndoshta edhe prej Vështres deri në Prishtinë, edhe nuk kom pas mundësi me hongër një drek, thjesht qoftë ndoshta një burek ose diçka. Mirë po, kom dalë për studenteve më të mira, kam përfundu studimet me mbi 9 note mesatare. Kështu që vullneti bën gjithçka në jetë, veç nëse nuk ndërpritet. Edhe nuk nalesh, më nal me thonë që tash dështova dhe s'po vazhdoj. Pra unë shpeshherë gjatë fushatës i kam fokusu këto te studentet e reja, kur i kom pa që i kanë një depresion për shkak gjendjes ndoshta ekonomike, po i kom fokusu edhe te gratë, që gjithçka në jetë varet prej motivit. Nëse ti beson veten edhe duhet me prit për tjetrit. Bile unë jam shumë i thare kundër asaj fushate që bëhet ja burrat me na mbështetje. Na duhet me punu shumë. Edhe nuk duhet me kërku me pas mbështetje, po duhet edhe në publik si një që i mbështet më shumë femra. Absolutisht, sepse ka ende nevojë në Kosovë me mbështetje. Se po shihet që roli i burrit po trashëgohet si mentalitet shoqërinë tonë. Besa edhe në politik, ende po va trashëgohet. Më thonë me pas fuqinë pak më të madhe. Burrat ende për rrejnë tavolinën edhe në parlament. Po, ka i kuaj luftës, kanë kalu 18 vite, nuk ka nevojë me pas fuqi. Na kena nevojë për fuqi intelektuale shumë më shumë. Se sa forcë, domethënë, në kuptimin fizik, edhe me depërtu fjala prej bindjes, e jo prej mentalitetit frikës. Po, e përmendet një shoqja më e mira jote është vajza jote, Delvina. Domethënë edhe kanë herë edhe ajo që bën presion, domethënë ka qenë edhe temë ajo lutjet e saj në të kaluar për me bërë diçka, po e ki shoqen më të mirën, edhe e ki ndoshta njërin që të përkrah më shumti, po edhe njërin që të nervozon edhe që të cën më shumti. Domethënë Delvina është gjithçka për që sillet rreth teje. Me qenë se kur e kom lind Delvinën kam qenë shumë e re, domethënë mosha 22 vjet sa ajo sot i ka. Atëherë sigurisht që na ka rënë ashtu, ajo tu rritë unë tu pjek, sikur jemi rrit bashkë domethënë në farë forme. Edhe unë s'kom pas me kon mendo, po gjithçka u dash mendo me edhe idetë edhe shpeshherë kur kom pas ndaj dilemë, me vendos diçka, kështu që e rrita para kohë, u pjek. Mirë po sot më shumë e kom kritikuese se sa për kraje. Domethënë shpeshherë kuptohet, tash edhe pak edhe mentaliteti i gjeneratave ndryshim, koncepti shumë i madh. Edhe presioni jam i madh, unë mendoj që editoria arrihet ende shumë më shumë të shpletu librin, jo të lexuar në internet. Kështu që kena do konflikte që mirë kaloni prapë se prapë. S'muna me imagjinu jetën, domethënë është gjithçka për mua. Mu vjen shumë keq që sonte s'është Delvina ka pritu, edhe për shikuesit dhe për tjerët, edhe Delvina ka pas me qenë sonte këtu. Nuk ka orë se ka pritu, garant. Jo se na kishim pa tani që kena kundërshtime dhe dallime. Në çështje tjetër me cilën i identifiku edhe ju edhe vushtria edhe si duket në kohën e fundit i ka rënë shkelqimi një organizimi shumë të rëndësishëm me cilën në ushtri edhe këtë Kosova e kanë ditë takimi poeteshave. Më thonë, gjatë jeni marrë edhe ma çështje edhe keni shkruar
librat e juj dhe identifikuar edhe ju edhe vushtria me këtë organizim. Pse s'po merrni më me ta? Pas po keni kohë apo çfarë? Aktivitetin letrar si fëmijë mendo. Ti bile ke qenë shumë i ri, nuk e marr mend, ti je shumë më i ri. Shumë i qartë. Edhe ka qenë e vetja mundësi për me pas një prezantim publik, me të parë, domethënë, qytetarët, unë e kom ndjej ato, prej leximit, domethënë, të librave, prej dashurisë për artin, për letërsinë, edhe për lirin, ka ndiku kjo te unë edhe kështu që jam autore një 5 librave me poezi. E tash kur e përmendi, nëse është të më po baba, e me di që nësë të pa im ka thonë, sa herë kum pas suksese edhe kum pas në i prezentime, kum pyet baba, dola mirë, diçka. Mirë, vetëm mos haro, se ti ki veni te librat, te shkolla, edhe kështu që një falenderim veçante kom për prind edhe veçanërisht për babën, që presionin e madh ma ka bo qofte studimet postdiplomike, që mos më mashtru veç mas pozicionit politik, po me vazhdu. Në këtë drejtim jam ka përfundimi, kështu që e shfrytëzova edhe qëtë periudhë të pas zgjedhore me vazhdu me punimin e temës diplomes, jam që 4 vite në Universitetin e Tiranës, në drejtimin e gazetari dhe filologji, pra marrëdhënie publike. Kështu që ka setori doktorant në gazetari. Do dalë ka gja probleme dhe mund të drejtu me pyetje. Ka fillimi i tetorit, sepse kjo periudhë edhe ma dha mundësi pak me punu ma shumë u fokusu. Normalisht, dhe më thonë me takim... Aktiviteti letrar, po. Po, aktiviteti letrar, takimi poeteshave është diçka që unë jam i vushtrisë dhe di që ka qenë një ngjarje shumë e madhe në të kaluar, një përcjellje mediale shumë e madhe, ndoshta aktiviteti jot në Prishtinë ka pamundsu që të zgjerohesh edhe në këtë pikë. E di që Drejtoria e Kulturës në Vushtri është duke marrë, por nuk e ka shkëlqimin që ka pas. Është një aktivitet që unë jo marrë si shumë e re, më thonë prej 17 vjetë me thonë. Njëherë si pjesëmarrëse, masë ne kom hisi organizatore me disa njerëz që e dojnë dhe çmojnë kulturën edhe artin vushtre. Kemi fillu me një aktivitet si orë letrare dhe kena shëndru një aktivitet nacional. Pra ku gra dhe vajza nga mbar trojes shqiptare dhe më larë kanë ardhur kanë paraqit punimet e tyre. E kom dash shumë si aktivitet, si festival. Besoj që kom kontribu shumë me zhvillu, me ngrit në një pozicion që i ka të i kalu kufet lokal. Edhe një kohë ka pas pauzë, po me gjithat ka fillu mu rikëthy. Viti i kalum ka qenë një organizim shumë i mirë. Pra, edhe Drejtoria për Kulturë ka bo punë shumë të mira. Mirë po të ndryshë është kur është organizator edhe një kryus. Dhe më thonë se ti e re një shpirtnisht edhe dhe se qka dëshirojnë kryus kër dim për vendeve tjera me pa. Se kom qenë pjesëmarrës e qindra aktiviteteve në krejt Evropën. Edhe i kumpa e munësha me imitu në i model, edhe pse financat e na kanë qenë të merë. Dhe më thonë s'ke mujt me... Mirë po, dashuria e madhe qytetarët vështres i kanë pranu musafirët edhe në shpes, ka pas nevoj me shpenzu. Më thonë për me i dërgu në hotel ose dikon. Kështu që edhe mungesa fizike sigurisht e ka bot veten, jam fokusu në aspektin profesional, komisioni ka qenë shumë i vështirë që ka më dheq, ka qenë 3 fusha që nuk janë të njëjta, pra janë mediat, administrata publike, qeverisje lokale, është dash me lexu raporte shumë, është dash me punu shumë, ka pas dinamik edhe e ka pamundsu me qenë unë çdo ditë edhe mbushtre. Tash me keni gati nështë të pamundur të merreni me kësi shkrimi, jeni edhe profesorish në Universitetin AOB, edhe duke doktoruar dhe deputete, nështë është e pamundshme tani të merresh me shkrima, apo ki kohë me shkruar? Shpeher pasere po, me botu jo, po me shkru ato është një dhënti edhe një dëshirë, si kur ti që lunë futbola, bën diçka sport, dhe më thonë është një aktivitet që unë e bëj me shumë qef. Mirë po, në këto momente nuk e kam fokusin ato, po besoj që kam mori këthy, sepse aty është edhe ven jam, në një periudhë caktuar do të rikthejem. E ki, se o duke më shkruar dikush, dhe e ke edhe një person shumë të veçantë, i cili po më thotë mos fol me gramatikë se s'ju marr vesh mirë. Kolosin, nipin tënë, dhe zotin Rafet Rama, ish deputetin, dhe një njeri që ka kontribu jashtëzakonisht shumë për këtë vend. Ka flakë në për trup cilat ende i ndjen dhimbë dhe jo ai, po dhe gjithë që njojnë janë krenar me atë që kanë shok dhe që kanë një mik, sikur që edhe unë kam një mik shumë të veçantë timin. I kemi një përshëndetje për ti dhe prej Kolosit. Kolosin e kam shumë për zemër. Kolosim nga shtime kështu futbol, unë e kur s'kom ditë me i dalu as ekipet, e kom ditë veç që po lujnë dikush me dikom, po kush ka fitu qysh, kështu që për mes ti i kom su do futbolista, do ekipe, e di që ka qefaj me fitu gjithë Barcelona edhe kur s'fiton mërzitet shumë. Kur jem të Barcelona, më pisëm Kolosës e sigur të është të na po, që në dilën Barcelona ko me hub Kolos prej
prej Real Madridit. Veç nëse alshon lojën, me Nasta alshon lojën Real Madridit, po me hup që të dikona. Që mos të mendohen se unë kam edhe një pembesa tjerë, unë i kam shumë për zemrën, përgjithësi i du fëmijët shumë, edhe në rrugë mi pa, domethënë është jam e lidhën, edhe në momentin që gjej veç pak kohë mundona mi mbledhën familje dhe me u përkushtu, se për gjithçka është krejt në fund gjithçka e kemi aty, domethënë aty vim e gjejnë ngrohtësinë edhe e gjejmë veten tek familja. Kështu gjithë që ata që janë të na përcjell, ta dinë që edhe në momentet kur jam me ta i kam shumë me veti krejt, një pembesa, po kuptohet kolosin e kam ma për zemër, që të përqafoj shumë edhe ta. Ani dhe ashtu si qik duket. Të kthehemi tani, sepse kemi kaluar një 40 minuta intervist, edhe të kthehemi tani pjesës ku pritet që javën e ardhshme veç me hy, domethënë në legislaturën e kaluame ku udhëheq ashtu si qik duket. Komisionin për media preferoni që prapë të udhëheqni këtë komision apo do të merrem me çështje tjera, nuk kërkon edhe bashkëlet me mediat, me ata të cilët non-stop ju thrasin. Po mënoj, kanë kërkesa mediat non-stop, edhe për kraje, edhe për dikush me nënqinere, ke bo me hile, në çështje të caktuara, për shembull ka qenë ajo e fundit rregulloria për renditjet e kanaleve, cila gjithë e kemi prit kështu me, po fundi mirë kaloi, gjithë jemi të kënaqur me pozicionet që kemi marrë. Ato ndaras, domethënë prej pozicionit tim si ish kryetare, ka qenë çështje që është organizuar prej agjencisë, domethënë prej Komisionit Pavarur të Mediave, që është kategori kushtetuese. Unë jam përcaktuar se kam qenë në rregulloreve brenda aty legjislacionin, ndërsa jo edhe vendimeve ekzekutive që bëhen. Mendoj që do të jem përsëri në njëjtin komision, sepse aty është edhe autoriteti im, domethënë edhe kompetenca më e madhe do të jetë në këtë fushë, për arsye që unë jam edhe doktorante në këtë fushë, edhe zakonisht nuk kemi pas kësi probleme. Domethënë brenda subjektit politik përcaktimi ka qenë që na mu shënu në momentin ku e njënti veten që mundesh me dhonë kontribut. Ka pjesë të ligjeve, ka ligje të cilat janë sirtar, për cilat jam angazhu shumë edhe rregullore. Njëkohësisht besoj që është një punë e cila nuk ka fillu, por për cilën jam e interesume. Konkretisht rregullimin e mënyrës të funksionimit portaleve, ndoshta jo me ligjmi, po çështja e pronësisë, unë e kam pasit nevojshme gjatë fushatës që duhet patjetër mu diskutu. Pra kena shumë portale të cilat janë me vendodhje të qëndruar nëpër komunat tona, nëpër Kosovë, edhe persona që janë i udhëheqin zyret e informimit nëpër komuna udhëheqin edhe me një portal. Edhe na si ish kandidat jena ataku këgja shumë prej tyne, veçanërisht prej tyne që i ka ditë mas mirë të pozicionit. Kështu që kena me bu një iniciativë me shiqu, nëse ti do në më marrë me gazetari, meru me gazetari, po s'kime mujt me qenë edhe zëdhën si komunës edhe pronari një portali. Është një farë konflikt interesi. Absolutisht është konflikt. Kështu që ka më fokusu edhe në këtë drejtim. Shumë mirë. Ndërkohë edhe disa çështje tjera, keni qenë në PDK që thatë dhe vetë që prej fillimit, kur zëdhënia Shimtashi ka qenë kryetar dhe tani është president, tani kryetar është Tribuna Veseli. Mundi me bëni një dallim mes këtyne dy kryetarëve. E dia Shimtashi kështu duket më i shtirë në kuptimin e komunikimit. Ju ishini prej jashtë ashtu. Ka qenë periudhë gjatë, domethënë unë prej ditës parë jam prej themelimit të partisë. Nuk e di qysh me pa dallimin, në kuptimin që periudha më e gjatë, kur ishte zoti Thaçi kryetari i PDK-s, ka qenë shumë i fokusuar dhe i angazhuar, ka pas probleme më të mëdha, domethënë vendi dhe proceset pa përfunduar, kështu që edhe kontakti jonë ka qenë shumë më i vogël, domethënë vetëm në momentet kur ka pas vendimarrje domethënë më të madhe, ndërsa mënyra e komunikimit që ka zoti Veseli për mua ka qenë më e afërm për arsye që 3 mandatet kemi qenë domethënë në stop në pozicion edhe në raport editore domethënë kontaktet. Kështu që për mua vlerësimi është shumë pozitiv në mënyrën që kanë komunikuar me deputetët dhe që besoj që do të vazhdojmë këtë komunikim. Një tjetër gjë e cila përshos që dhe thashë dhe ju jeni në këtë aspekt shumë feministe, i keni përkra femnat më shumë se sa pjesën tjetër, se sa meshkujt, edhe vetë Kadri Veseli, kryetari i partisë juaj, ka deklaruar se të jep më shumë hapësirë femrave. E ka marrë premtimin apo jo? Po, absolutisht, po shihet që edhe me rritjen e numrit anëtarëve në kryesi, edhe me rregulloret të cilat janë vendosur në kuadër të mënyrës organizimit të këtë degëve nëpër Kosovë, po shpresona që të jetë edhe me kandidate, sepse ende nuk e dim, domethënë, nëse edhe besoj që do të ketë kandidate femra nëpër komuna, po shpresojmë që
tash sa më parë, do të thonë dalin këto. Por nuk jam pjesë e grupit punues, kështu që nuk mëj me thonë. Mirë po pa që zoti Veseli e ka një orientim shumë progresiv këtë drejtim. Pra vendosja e ministrëve, ministrët kanë qenë suksesshme, 2 ministrët, Rimoza dhe Dhurata, për mu kam pas, unë e vlerësoj, do të thonë që kam pas një performancë shkëlqyeshme në kuadër të kabinetit, edhe mendoj që zoti Veseli veç ka me i përforcu këto. Pra e shen një kontribut veçanërisht të femrës që është shumë e nevojshme në këtë moment. Kemi gati edhe, sepse kjo është edhe pyetja ime fundit, gati edhe një muaj deri në një muaj e pak deri në zgjedhjet, do të thonë fushatën për zgjedhjet lokale. Besoni se rezultati i zgjedhjeve lokale do të jetë më i mirë se sa ky që patet në zgjedhjet qendrore? Po, besoj plotësisht, sepse sigurizoni befasi diçka këtë zgjedhje. Jo, mirë po, nashta ka njerë edhe ato momentet kur ti nuk e sheh veten, ka nevojë ka njerë që të nalë dikush edhe ti jep kohë për me reflektu. Neve kjo periudhë na ka dhënë një mundësi me reflektu në vendet ku kemi pas gabime, edhe në persona të cilët kanë mujt me dëmtu PDK-n, ndoshta me një arrogancë, do të thonë. Tu bë punë të mira dhe tu i paraqit me arrogancë, këto dy nuk kombinohen. Kështu që PDK është duke i rishiqu këto gjëra dhe besoj që ata të cilët ka pas një arrogancë në Moskova të fundit, e cila nuk është karakterizuar si parti më herët. Një arrogancë në shatë shprejon më shumë se sa në kalume. Edhe pushteti i gjatë i ka ofru një komoditet disa persona të cilët e kanë pa vetëm mundësi jetese, do të thonë veç politiken e kanë, edhe nështë kanë raqë disa e kanë dëmtu në këtë drejtim. Po ka edhe shumë elemente tjera që besoj shumë janë diskutu, edhe është hargju si debat. Edhe ka qenë periudhë shumë e shkurt se mi skonjat. Po brezi jenë në hapësirë, se që mundet të mendohet. Periudhë e shkurt e fushatës, koalicioni ke i shpejt, befasi për gjithë njerëz, do të thonë, ende ishin ngarkesat politike si subjekte ndara, kena pas debate tashpra, mënyra që kemi trajtu në kuvend edhe njerëz nuk e akceptojnë as lehtë ato. Kështu që këto edhe kanë ndiku. Ndërsa zgjedhjet lokale kanë me pasqyruar një rezultat tjetër PDK-s. Unë jam shumë optimiste që ma pozitiv shumë. Keni ndonjë mesazh për fund për gratë, për femrat, për nënat dhe për gjithë ata që na kanë shikuar sonte? Sigurisht, kështu kemi bërë prej fillimit, po bëjmë edhe sonte. Faleminderit për pyetjet e mira, i kena shpërndar, domethënë në general, këtë aktivitetin, faleminderit për mundësinë. I mbeta bash një pjesë të punonjësve që kanë pas shumë punë këto ditë. E kena pas që Kosova ka qenë e kaplume për zjarrme, domethënë ka pas shumë zjarre edhe në këtë rajonin. Biletuar në taksi, po e lexoj një lajm, thotë Erion Velia i shpërblej punonjësit e zjarrpiksave për punën që kanë bërë. Le të shkon si mesazh institucioneve tona që le të shiqojnë edhe këton, sepse me të vërtet edhe zjarrpiksat tonë kanë bërë një punë shumë të mirë, sa unë kam arritmi po përmes juve, përmes mediave. Pra le të shiqojmë që ti inkurajojna pse ju edhe me financa, do të thonë me mjete materiale për ta, për punën edhe rrezikshmërinë që e kanë. Ata dhe policinë e Kosovës. Porosia ime non-stop është e njëjtë. Grave dhe vajzave vetëm puna që ato e bojnë, ato i çon përpara, do të thonë edhe e fitojnë pozicionin të cilin ato dëshirojnë, një punë pa ndalje, pa ndërprer, pa u dorëzu, pa rënë depresion, edhe me besu ma shumë të vetja se sa të krejt tjerës mundësi. Sepse ka mundësi në Kosovë me isë përpara. Po duhet punë ma shumë motiv, ma shumë besim në vetje ma shumë. Jo veç politika është mundësi, edhe nuk duhet më pasi mundësi. Sepse na kena nevojë për shumë profesione më zhvillu në Kosovë. Jo më pa progresi nëse është i zoti ose e zonja vetëm për politika, atëherë s'kemi pse mendojnë në diçka pozitive në këtë vend. Edhe diçka do shta me komplimentu gjithë stafin e tribunës, sepse mujtë e fundit unë e kom pa një zhvillim shumë të madh, veçanërisht pjesa e informative edhe pjesa e debateve, kështu që punë të mbarë. Zënë të vërtetë, faleminderit që ishe sonte me ne në studio. Megjithatë kena raportin e ndrum, relacioni është ndrum pak ma zyrtar. Faleminderit për mundësinë. Shumë faleminderit. Shikues të nderuar, ne kthehemi bashkë në studio pas një bloku të shkurtër reklamash. I was so scared to face my fears, 'cause nobody told me that you'd be here.
what you say when you left me. You still look like a movie. You still sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were scared of getting old. It made us restless. It was just like a movie. It was just like a song when we were young. When we were youngsters on the jungle. No, we are stud minds full of jungles. But I feel your heartbeat just like mine. I feel your heartbeat all the time. And we were Kudo që po na ndiqni, ja u kthyem në studio përsëri për ta vazhduar pjesën e dytë të programit Natë në Tribun. Jemi me 11 gusht 2017, vazhdojmë me mysafirë të tjerë, do t'i kemi 2 palë sonte, unë e Vjosa gjithmonë në pjesën e dytë. Ndërkaq, Vjosa merr fjalën tani. Mbrëmjen do e vazhdojmë prapë me muzikë. Të ftuar kemi një këngëtare. Të ftuar kemi sonte Jehona Lumin, e cila na ka nderuar me prezencën e saj në Nata në Tribun. Jehon, mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Mirë se erdhe. Gjeta. Pak fresk tash pas ditëve të nxehta apo jo? Jo, shumë mirë, pas e ditën ka shumë vap, kështu që tash tamam Edhe pak më qetë pas doljes së videoklipeve e gjonave, e gjërave, ha? shumë bukur, shumë ambient i mirë dhe tamam pas ka nis tash më bu më flat. Super. Absolutisht. Jehon, e ke shiju këtë verë me projektet e reja? Po, ka qenë mjaft mirë, sidomos pas lancimit të këngës me Largësia me videoklip, i cili në fakt është tamam projekti jam nashta më i madhe që e kom po deri tash, edhe po ecë mirë, akoma pesho që po rriten shikues në YouTube, e mandej edhe është promovu mjaft mirë. Jam shumë e kënaqur që kanë rrjedh gjana. Është videoklipi i parë apo? Po, tamam. Profesional. Profesional është videoklipi jam i parë. Të kemi pa shumë herë në për emisione, ki shumë gjirime, ki shumë covera që i bën me Rinin, me të dashurin, që e ka muzikant shumë të mirë, se fatkesisht nuk patëm mundësi të kemi të dytë sonte bashkë, po gjithsesi e përshëndesim Rinin, ai është me muzikë sonte. Po, është muzikë sonte. Po aty ku e ka vendin. Aty ku e ka. Ko pas ko e ka vendin edhe këtu, po gjithsesi atje e ka vendin, atje ka nevojë me arktu. Na thuaj që sa kohë me Rinin, si po shkojnë bashkëpunimet, a vetëm me Rinin bashkëpunon apo si është gjithë kjo jeta jote muzikore? Jo, nashta fillimisht pas asaj periudhe kur unë isha në Voice, kena fillu me majtë mbrëmje live fillimisht veç me Rinin. Po pastaj Rini është edhe pjesë e Zigzag Orkestrës, ku atje bjen fisarmonikës, edhe mu më thershin në për eventet ndryshme me bo muzikë, kë ndodhë që ish do ati në zanën me Zigzag ose me dika tjetër, dhe kështu që nevoja u dasht erdhe dhe aty që na mos me qenë vazhdimisht bashk, po aj me koleget mija të ndryshme, unë me kolegë tjerë muzikanta, po që kryesisht me Rinin ma shumë po. Shqyqyr që janë? Po, qysh janë. Jon, sa është vështirë me qenë këngëtare në tregun e sotëm, në ditët të sotme, sepse dim që përballen me shumë sfida. Është mjaft vështirë nëse don mu plasu tamam për vlerat vokale që i posedon, se muzika tash ma shumë po këqyret. Jo tash po... Fatkeqësisht. Po, që një kohë e... Për këtë arsye ke vesh mini fund? Jo, veç se ishte shumë në zetë, jo. Po veç shaka, po veç shaka.
Ne dim kapacitetin e vokalit tënd. Është mjaft vështirë, po nuk po du me gjyku askënd se secilin ashta e din mënyrën që don me depërtu. Dikush me zhveshje, dikush me diçka tjetër. Apo mendon që duhet me qenë patjetër komercial për me depërtu në tregun e dishve të sotme? Pa i fatkeqësisht po, pa u komercializu pak, mund është me dheste një masë caktuar njerëzve, e cila nuk besoj që as mu, as neve të rive që pretendojmë mi u qas tregut taman, i kish konvenu, sepse masa... tjetër son si... Po, është mas relativisht e vogël që të ndjek, kështu që nevoja për bëm pa tjetër që po do të mi komercializu pak, mi bo pak ma moderne, po unë me gjithat nuk po iki shumë stili tam. Gjithmonë po mundona me po diçka... Kjo është shumë e rëndësishme, sepse ka këngëtar që po dalin komplet prej vetës për me u pëlqyte masën. Jo, unë besoj edhe këta tatë nashta që edhe më kanë ndjek edhe ma herët, e kanë po që unë edhe në videoklip, edhe në paraqitjet e mia. Po është e dhimbshme kjo, gjithmonë po bazonat e fuqia e vokalit. Je një prej këngëtarëve më të mira që i kemi. Faleminderit. Po është e dhimbshme toni, po çka me po? Apo të frigon për të ardhmen, apo ke vendosur me ndru kursin pak, me ndryshu gjanat në jetë. Sa i përket karrierës muzikore. Se ty të kemi edhe gazetare, do të flasim pak edhe për gazetarin, kështu që të kemi kolege. Po mirë që nashta me ko vendos me studiu diçka tjetër jashtë muzike, mos me pas me dojë mos mu varë nashta kryesisht për muzike. Mirë, po projektet e mia të ardhme janë pak moderne. Mju përshtat pa dyshim kohë, se nuk është trend që po ndodh veç te na në fakt. Është komercializu krejt bota, kështu që është o do të me qenë pjesë e kësaj, o do të me u tërhek, po në prapë e tham jo jashtë stilit tem. Jo me dojë jashtë asaj që komercializmi janë dasmat, në botë jo. Të dasmat nuk e di. Nuk e di një are, nuk kam naj farë përgjigje taman me dhonë. Po nuk pydiet se me më pas pytënen para 3 vjete kur kom bo muzik me band, kena bo muzik kejtë rock'n'rolla e gjana. Atëherë sigurisht kisha thonë qëpara dhe nuk vjen shpreje me bona ashta një konë që ta që kom bo, po nuk pidiet qësh po ndryshojnë trendet, edhe që normalisht po du të pak me u përshtat. Po i referosh edhe dasmave në këtë aspekt, që nuk i dijet? Nuk i dijet. Nuk pyeteshin senet jetës. Unë nuk është në planet e mia ata për ta, por që tartmen se... është tregu i vogël edhe të obligon ka njerë me ndru. Po edhe tregu edhe, po thamë kështu me bindjet plot, si kur mos kisha pas haber për muzikën, për zhanrin e muzikës popullore, kështu kur nuk i kisha hinë. Po që në si fëmi, kom qenë pjesë e shoqënive kultur-artistike, të edhem, në fillimisht një jehona në suarek, pas ta në shoqënin kultur-artistike agimi, nuk është diçka në ashta shumë e rej për mu, që mu kyqë edhe ka kjo pjesa tjetër. Po edhe për shkak të anës financiare, sigurisht që ja vlen. Edhe ajo, po si fillimisht nuk e komendu, dhe i vonas nuk ka qenë pjesë që unë me u kyqë edhe me fitu, dhe i tash kom këqyrë mu knaqë me muzik, me atë që bëj, po tash nuk i djetë. është edhe një ndryshim interesant, më falë që po ndërprej, është edhe një ndryshim në formacionet bendeve. Tani po këndohet vetëm me një kitare, ose vetëm me një synthesizer. Drejtoni ma herët e përmendi një ndër netët e kaluara, tha bendet lëvizëse. Bendet lëvizëse. Po që kanë kap këtë klanin e muzikës live edhe këngëtar faktikisht janë vetëm lëvizin, po apo të mungon një bas kitarist, një baterist me pas mbrapa aty pak ai basi me shumë e madhe, se na edhe pse veni vogël ka muzikant aqaq të mirë, sa menja nuk ta merë. Çdo ditë ma shumë. E diqysh nevoja, ma ndë këto pagesat e vogla që kanë qep me bo muzik live. Si erdhëm të këto pagesat vogla, se pas luftës nuk ka qenë kështu? A është fajtor dikush? Sigurisht që është fajtor dikush. Nashta alo nuk ka ardhë, e kanë keq kuptu, nashta njerëz pak. Nuk e di, muzikantat nuk e kanë respektin që dhëtë me pas. Apo janë disa bende të reja që vetëm për me u fut? Për me u fut në treg, ma po shkojnë me qmime tullta shumë? Shkojnë me qmime ekstrem tullta, edhe qështu prishët tregu në fakt, se zdeshta me tinglu e vrajsh, me thonë me fillim që nashta trit me dojë mos po dojnë, adem s'ka lidhje, qysh, po nuk bën ashtu se dhe lokalet ma ndi po mësohen keq. Edhe shumë muzikanta mesin mbrapa, unë e di ka ndryshu shumë për skeq. Se para
para 2-3 vjetë nuk ka qenë kështu. Kena bo muzikë një band. Po për shembull përveç Zanzibarit nuk ka pronar të kafeterive që janë muzikanta. Nuk një të paktën. Kemi babukun i cili ka mbajt deri vonë edhe që i ka ditë të paktën ta trajtojnë një muzikant ashtu siç duhet. Të tjerët e kanë me rëndësi vetëm të fusin posterët nëpër qytet që kanë muzikë live dhe nuk është me rëndësi se kush është. Po erdha i riu i lirë apo kualiteti nuk shikohet. Unë ju garantoj që po ta dëgjoni Jehona Lumin do të kënaqeni. Unë gjithmonë gëzohem kur qëlloj në muzikën tënde live, se jo shumë i bëhet publike asaj mbrëmje, po unë kur qëlloj aty kënaqem, sidomos për me pa edhe interpretimin e Rinit edhe këndimin tënd që e ki jashtëzakonisht të pjekur. Njëjtë mendoj edhe për Vjosën, që ka këndu mbram në preview bar, po nuk po na tregon si ka kalu. Mirë shumë, aty mundet me tregu edhe Jehona, se edhe Jehona është e pranishme shpesh në për këto netët. Po mirë është shumë. Ati është ma mirë është ta. Se është një të qysh njerëz mujnë edhe me bolaf edhe mu knaqë të folë, po edhe të ngu muzikë të mirë. Qoftë pej Vjosës, pej mirë. Jonë sa kanë ndiku pjesëmarrja jote në për festivalet të ndryshme, në për garat të ndryshme si që ka qenë edhe The Voice, në afirmimin tënë si këngëtare. A mendon që të kanë pjekë si këngëtare? Po, nuk mendoj që është keq, se cilit artisti vynë me i provu, nashta keq ato gjana që me po qysh është me këndu me një skenë të madhe, The Voice-it, qysh e din edhe te, që kina qenë atje, është një orkestër shumë e madhe, shumë profesionale. Aty përjetohet 100%? Përjetohet, po 100% gjithë qka, emocionet, nashta tremën e publikut, dëgarës, besa, e krejta ato, unë jam për. Edhe kush do tjetër që është në mendim a me shkua jo, unë i kësha thonë që po. Po në fakt kam bejt vesh The Voice, pasi që... Për Kosovën mos të flasë. Në Kosovë nuk ka kur qo. Edhe me sa di as Top Festi nuk është mo. Unë kom qenë pjesëmarrës e 2 herë në Top Fest, edhe ajo ka qenë... Tash është Music Awards. Po, tash ka ndru sistemi, po nuk ka as festivali shumë të mdoja, edhe fatkeqësisht pak ju ka ro vlera edhe aty. Po ka muzikë mirë në festivale. Përveç festivalit të RTS-s, ku aty bëhet një garë jashtëzakonshme e kompozitorëve që bëjnë më të mirën. Po ka, sigurisht që do të me pas. Qysh tash po ndron stili i muzikës. Apo ndjen këtë mungesë në Kosovë? Po, ishdashtë edhe na me pas një festival shumë të madhë, që njerëz file nashta që ata që kanë me të pak që dojnë me një për një medikan që po din me kënu me pas rastin me po të performu. Po edhe në ato raste kur kanë këndu në për festivale, zakonisht ka qenë playback për fat keq. Edhe unë konsideroj që tani kemi dëshmin më të mirë, kemi disa fitus të Kosovës në Voice, që po shirë që Kosova ka këngëtar çdo vit e më shumë. Si shumë kollaj mund të bëhet një festival të ne. Po, mëre, qështjo, veç me pas publikin e mirë me... Edhe bashkë vendasit kështu për quj, nga Shqipëria, mund të bëjmë edhe ne. Po gjithsesi dëshmia ka qenë aty, jo pa prit mas ju 2 këngëtare këtu shumë të fuqishme jeni të angazhuar në mbrëmje live, se jo të gjitha, se folim edhe për playbackun, jo të gjitha këndojnë live dhe si ndjesh ti kur këndon playback? Më thuaj çfarë bën me duar? A ndin ta mbash mikrofonin në dorë? Unë nuk e preferoj heq, po të regoj drejt, se nashta mëj me t'inglu, me thonë jo, se që ashtu po thotë, po me të vërtet nuk preferoj me këndu playback. Diqush jem mësu gjithë, nuk është një gjithë të thëmë, nuk është një si, veç në studio kur teknon t'jeni kom që donë me bo, dhe kur teknon me një publik full, është tjetër ndjenjë, janë tjera emocione. Absolutisht. E kështu që aty playback del si robotë dhe callë. Ski që e shprejnë në fakt ato që ka tjetë e ndjeq atë moment. A të këthemi pak gazetarisë, profesionit tjetër të jonës? Qish po shkon gazetaria jonë? Qëfar përvoje? Mirë po shkon. E kom pas fatin ashta që me njerë pas përfundimit studimeve, ju më kyç në profesionin cilin kom studiu, tash edhe pak kom bojnë
3 vite punë, edhe kjo është një eksperiencë shumë e mirë që më ka ndihmu shumë, si ndesk informativ, si edhe në mediat online. A e dashurun profesion? Të gazetaria është shumë interesante. Është i virus, po. Edhe gazetaria është shumë mirë, unë kam menu në fakt që kam e dashur ma shumë. Më bo kështu 100% e sinqert, po si, në shtate muzika është këtë tjetër. Apo ka gjëra që ja vlen të bëhen lajm? Herë po ka, herë nuk po ka. Tash diçka e din edhe ti, e din edhe toni, çka klikohen këto ma shumë, po flasë për media online ma shumë se kove të fundit jam me të marrë me to. Ma shumë kësi femrat të zhveshura, sport që to klikohen ma shumë. Unë e shoh në portalin ku punoj sa çka ngjall në fakt kërshërit të masa, është për të ardhur keq edhe kjo pak, po. Bravo, mirë që po thua ti se ne jemi në televizionin nuk lëshojmë gjithçka. Po. Po në portale kemi gjithçka dhe jo edukative dhe nxit pak edhe prej portaleve kjo gjë. Ka shumë banalitet. Faktikisht çka do që servohet, ajo pranohet edhe prej masës. Do të me pas kujdes, po njëjtë si muzika, si te portalet, si në çdo profesion që marrëm, nëse nuk shkon me ato që është duke u hangër, po thamë, në fojza prej mase, ti e i dështumë në fakt. Kështu që, po humbet cilësia, ma ndi. Po humbet cilësia. Jona, ne e dim të gjithë që kur je uritur ti ha gjithçka. Edhe populli jonë është i uritur, ne nësi servirim kualiteta e ha kualitetin. Po ne i mësuam popullin që ka dhe... Mësuam keq edhe po shkon... Po duhet ta them, patjetër, se kështu nuk shkon. Duhet ta dim këtë gjë. Dhe dikush duhet me thy akullin, me ofru vetëm cilësi. Besoj që shkon edhe kjo rregullohet, po vjen edhe pak ko. Jo në ko pasko edhe në teren. Apo të lodh, apo të pëlqen më shumë terena në zyre? Po... Tereni është me i lezetshëm, se pa kalu tereni zborë gazetar. Unë kam qenë pjesë e diskut informativ një ko, po ma ndej kur kisha mbrojmë live, ajo pak unë konsumoj ke pak ma shumë, tash ma shumë përkthej, edhe bëj lajme mbrana. Po verës ma mirë që këm nejtë nashta mbrana, se pak në zetë, po që normalisht që ajo knatësia ma e madhja është kur ti shkon vetë në teren, e përgatit vetë lajme, ndel lajme, edhe është tjetër asoj që ti rrin aty mbrana, e shkruno e merre përkthem për dikuj tjetër. A ki vendosë që do të vazhdojsh kështu deri në fund? Në fakt, tash janë projektet e mia 3 muzikore që kanë me ardhë, pas këngës që e kom lansu para 3 javë, më duke që janë bo. Tash në fund të shtatorit dhe në fillim tetorit dhe një këngë tjetër që e kom përfundu dhe ato me videoklip, po shpresoj me përfundu një bashkëpunim që me qitë para që asoj, tha është balat, po nuk e di, është të shku pak tu nga dalsu, tash dhe ti kryme dhe gjerimet nuk e di. Apo zbulojnë diçka ekskluzivisht rreth bashkëpunimit? Halo nuk është as 80%, e kështu që po tutna me thonë diçka që mundet mos me dojë, po që balada do del sigurt. Është në fund shtatorit, po është një balad, e kom shkru vetë e kom bë temën, është gjiru në Shqipëri, ajo do del në shtator, edhe në fakt me këto projekte, me covera që kanë me ardhë dhe me këto, unë po synoj me u fut tregut ma seriozisht. Edhe ma ndej, gazetaria mbetet një profesion cili, edhe nëse e lo anash në një tarë metafër, zdo të që nuk do t'i kthejem pas ta. Po ta kuptuar botën tënde kështu edhe ata që po na shikojnë tani. Sigurisht shumë ma kollaj e kanë për ata që nuk të njohin. Se ata që të njohin e din botën tënde, kush ka qenë idoli yt gjatë tërë jetës dhe vazhdon të jetë? Këngëtar. Ka shumë, në fakt, se nuk është që kam qenë gjithë të një shije, më ka ndru shijet me ko, me mosh, Stevie Wonder më pëlqen, ka me pëlqy gjithë jetë. Nashta te grupet këto, kur kongu ma shumë progresiv është drim tjetër që... Ja, mos jena ndej se tash më prejk mu. Që e din edhe njës edhe shokët e shoqet e mija, nashta ato që i kom pas ma ta për ta që ka ndodhën e ka 2 orë kom nejt me dëgjuse dhe i kom gu veç ata që i din që i kanë 25 minuta instrumentale e kom. Ma drim tjetër janë drim tjetër. Po, ma ndej, nuk e di, Stevie Wonder është diçka që Eric Clapton në fakt.
nuk e di ma shumë kështu për qefi, për shpirtin tam, përkoj ma shumë ka që këstel. Bravo. Sa më japin diqysh, nashta ata qetësin, atë qetësin shpirtnore, nashta ma shumë se zhandre tjera. Jo, më pse ke prit deri tash me u fut në treg. A ka qenë arsye pse nuk I ke pas bashkëpunëtorët e duhur? Po, në fakt, mbrëmjet live, edhe shkollimi, edhe puna mandej, ketë këto, mendoj që janë bua ashtu grumbull edhe ma kanë vështirësu pak, edhe nashta, unë jam pak e papërshtatshme në punë, gjithë e kërkoj ato ma të mirën, se në studio në Dual Vox Studio, ku njëm pjesë, aty kështë edhe Erinje, Saulant Krasnici, aty punojnë shumë ata djemët edhe bojnë kongë pej zhanrëve ma të ndryshme, prej për fëmijë e popullore e kit stilet. E mandej atje shkoj, anisi me punu kongë për vete, mendoj që diçka nuk shkoj mirë dhe që tu hajte marrë një diçka tjetër, anisi dhe kështu të grumbullohen ato edhe mbesin. Që unë kam një 4 kongë gati 80% të kryme ashtu, por që nuk përfundohen. Edhe punoj edhe për tjertë, ju shkruj tekste për këngëtarët e tjerë që vinë aty, ju bëj tema. Shkolla, mbrëmjet live, e dini ju mbet deri në 2-3 natës qut. Na nuk e përfundojmë aty ku kryet gjithçka dhe shkon në publiku, presim mandej edhe ato par tripat e tjera, kthejna në banes, plaj, çona prap herët shkojnë në punë. Është një farë energjie këgja e madhe që do të me pas mi mri, por që unë e tash kom vendos, tash edhe njerë nëse është nevoja këmelon gazetarin edhe me ju kyç taman muzikës se ka ardhë koha që me bo Jetohet me ta. Jetohet me ta. Opa. Jona, faleminderit shumë që ishe sonte në programin Nata Tribune, ishte kaqësia jonë e veçantë. Na përshëndet Rini dhe ne përshëndesim përmes ekranit Tribuna Channel, kështu që kudo që është me muzika ai. Po, është muzika, sonte nesër në fakt jemi bashk, është festivali, po Etnofest. Nëse janë të na pa njerëz që dojnë me ardhë atje, kena me performu live. Ku jeni? Etnofest është një festival I cili mbahet në fshatin Kukaj. Është festivali dramës. Po, është një festival I mirë, është hera e dytë në fakt që përboj muzika atje, është mirë kushton me Mos gaboni pa shkuar në Kukaj, nëse keni dëshirë dhe kohë, patjetër në Kukaj mbahet një festival I jashtëzakonshëm Etnofest me në krye dramaturgun e madh, Fadil Hysajn. Po, ashtu. Që përshëndesim edhe stafin se bëjmë punë të mrekullueshme. Shqyr që ka. Faleminderit edhe një herë. Edhe juve shumë faleminderit për ftesën, edhe për hapësinën që e keni gjetë me ma kushtu mu. Është kënaqësi gjithmonë. Faleminderit shumë. Ishim pra bashkë me Jehonën, që ndroni me ne, sepse pas pak do të jemi me ma të madhin vend, apo drejton? Ma të madhin vend. E shini se është ma I madhin vend. Para se me shku me blokun e marketingut, kishim falenderu shumë sponsorët tanë, cilët kam bat mundur realizimin e këtij emisioni. Falenderojmë shumë Insomnia, Bonsai, Solo Studio, American Sport Bar, Marigona Music Center dhe Ledionën për grimin edhe flokët. Edhe Frutavitin patjetër. Edhe Frutavitin, se kemi shumë sponsorë, kështu që ja, Frutavitin. Faleminderit shumë, kthehemi pas pak në studio me bisedën me mysafirin tjetër. Jemi rikthyer kështu sërish në studio me bisedën e dytë, edhe siç e paralajmërova më herët driton, thash se jemi me ma të madhin me ma të madhin vend, patjetër me legjendën e basketbollit. Në sekondina shumë e vogël. Gjithashtu, kush nuk dihet I vogël para Ferit Zekollit. Përshëndetje zoti Zekolli, mirë se erdhët në Natën Tribune. Ju faleminderit. Shumë kënaqësi që keni gjetë kohë. Ju faleminderit edhe juve për ftesën, edhe përshëndetje më së pari për stafin e juaj, se kjo është radha e parë që jam në pak vonë për pensionera më ardhë? Po, Tribuna Channel. Ti fillu prej fillimit, po mdo? Jo, çfarë. Pensioni tash për fillimit e nëzmetu. Po, prap, edhe veç deshta me ju përmirësua se ju mos u ndini të vegjël heq, se ju për shembull ti për thujet shumicën e kolegeve tuaja, moderatorëve,
I e ferit zekot, se ti e gjatë, se unë jam i gjatë edhe për Amerikë, lere për Evropa. Kështu që unë nuk jam mjetë matës, me mu mësë matë një hitë. Zekolli, ka shumë gjëra që do t'i diskutojmë sonte, po e kemi kohën pak të kufizume, natyrisht. Me ju e di që mund të flasim shumë gjatë. Po fillojmë me, në fakt, mas pari, para se të kalojmë tek gjendjen e basketbollit, se kemi një fitore me Maqedoninë, kemi një humbje me Estoninë, bajagit thellë. Pse nuk keni të angazhuar në federat? Apo ndonjë instancë tjetër të lartë të basketbollit, kur e dim prapavin tuaj ju jeni shqiptari më i njohur dhe më i suksesshëm i basketbollit në botë. Po, është e vërtet, unë jam të dinë dhe opinioni është i njoftuar për karrierën time aty, por po them ajo është e kaluar, nuk do të thotë që ke qenë basketbollist i mirë, tash mundesh me qenë edhe udhëhec e këtej, por unë me siguri po, se unë edhe pas basketbollit, ku më udhëhec shumë edhe sportin, edhe fabrika, edhe institucione shtetërore, shoqërore, në atë kohë, edhe private. Kështu që atë pyetje edhe une kisha me bërë, pse nuk e di as vetë, hiq, fare nuk e di, por e di se jo veç une, po edhe plot do tjerë nuk janë, edhe kjo është... Po ndjeni keq? Po shumë keq është ajo, edhe është humbje madhe është për në këtë rast masi folet për basketbollin, sepse për ju thëmë tash haptas, edhe për i drejtojmë edhe mbarë basketbol dashtëve cilët janë edhe në Kosovë edhe jashtë, që i kemi, që ka mjaft një njerëz shumë ma të mirë se sa këta që i shofin në për ekrane televizive, në për këto, për me udhëheq basketbollin, po për fat kesh të atyne, edhe të basketbollit në radhë parë, edhe të neve si popullat, ata janë lënë anash, kështu që i kanë marrë njerëzit të cilët fare nuk e kanë merituar ndoshta ato poste, por që të bëj, shto ndodhen, une kam një disi ilustroj këto në ate për faktin që shumë kanë ndikuar dhe kalon zrak të madhe sporti para luftës, sepse ne gjithmonë kemi improvizuar, edhe gjatë improvizimeve, sikurse edhe në lami tjera, edhe në sport, edhe në rast konkret të basketbollit, kanë ardhur njerëz të cilët se kanë pas vendin aty. Po si është e mundur, zotë Zekolli? Po them, është e mundur të ne gjithçka ju, shihni edhe plot gjëra tjera, janë më me rëndësi që ka ndodhin të ne, edhe është krejt e mundur ajo. Duket, po për atë është, ai si vjetë unë shumë ju më gjuni isha dhe në loj, javën e kaluar këtu, që fituam, por patëm pak fat, edhe se zgjat ke pak ma shumë, edhe në pyqja dhe fitoria dhe ajo, por unë jam prap optimist që na do t'i, si thojnë Shqipëri, do t'i rrafim edhe Maqedonët edhe në Shkup. Përveç kësaj pjesës zhgënjimit, administrimit, edhe udhëheqjes, çfarë mendimi keni për talent, apo ka talent Kosova? Talent ka aq shumë, unë po them, edhe na, jo vetëm basketbol, po në gjitha sportet, edhe ju lutem, këtu është vetëm se faktori njeri të na udhëheqësit, të cilët e udhëheqin, edhe klubet e udhëheqin, edhe federatën, aty është gabim shumë i madh, sikur me thënë gabim në hapa. Gabim në hapa basketbol e hub topin. E jep, kosh e jep e shënon edhe atë tresh, po supozojmë, sekund fundit kundërshtari udhëheq 2 diferencë të tresh, do ta fitosh lojën, edhe i ke bërë hapat edhe humb lojën. Edhe ne këtu po humbim. Për shembull, e dini vitin e kaluar asnjë fitore nuk e korri përfaqësuesja jonë, reprezentacioni. Edhe unë pyet them vetëm faktori njeriu udhëhes, si në shtabin teknik edhe atje janë. Të mbledhun njerëzit cilët nuk janë njerëz basketbollit. E tani ne tash apshe i konkurrojmë Evropës edhe botës. Monën aty njerëz tash të të më falin krejtve që ka dallim prej se janë dy sende, profesionalizmi dhe analfabetizmi. Tash vijnë njerëz profesionista. Si komentoni këto 2 lojrat e fundit të skuadrës së Kosovës? Atë të fundit nuk e kompar. Janë ndeshje para kualifikuese natyrisht për Kina 2019. Po, atje e di. Ndeshjen e dytë se kom parë fare as në televizion, se s'kom qenë në Prishtinë fare, kom qenë jashtë, në rrugë, të parën kom qenë edhe prezent në lojë.
mu më ka befasue Kosova me lojt mirë, por shumë a shumë më ka befasuar Macedonia me lojt dëpt, po foli krejt për 2 periudat e para. Se thënë drejtën edhe duhet se na real të shiqojnë gjërat, nuk mundemi ne me qenë sot 2 fish Macedonia më të mirë se ata me udhëheq për shembull në pjesën e parë 40 me 20. Apo kupton? Pastaj ata u kthyn edhe barazun rezultatin edhe fatbarësisht fituam. Dhe shumë mirë që fituam se na krejt kohën kemi qenë duke udhëheq. Por duhen ndryshime, duhen gjithsesi. Edhe në përfaqësuese, po në radhë parë në federat. Gjithsesi edhe në klube, sepse kemi ngel shumë rapa, jo në politikat gabuara, sepse janë njerëzit jo adekuat, edhe në klube, edhe në federat. Për atë ka ndodhë këtu. Nuk na ka ndodhë neve në Kosovë, kur mos me pas tash na ekipe treja të mira edhe lojtarë. Jo që një tash Prishtina, për shembull, një Edmond Azemi, gati 40 vjetë për i bon Polun, edhe nuk ka dalë asë një lojtar akoma i ri, i mirë, që ashtu në pej, që ashtu në trep, që krejt me ca lojtar të hujtë. Pse po ndodh kjo? Po është politike gabuar. Vetëm se politike gabuar atë e lejojnë, vetëm se njerëzit të cilët nuk kanë lidhje me basketbol. Vetëm se atë. Se njerëz të basketbollit të nuk do ta lejonin. Se shumë ma në rregull është ti qesun binar, sendet, ti rregullojnë klubet, ekipet, gjitha, let funksionojnë, me trajnera, me seminare, me mbajt, me gjitha ato, edhe me shkue, që thonë step by step. Hapas hapi, edhe mundemi gjithsesi. Zekolli, sinqerisht, gjatë lojës Kosova me Macedoninë, a lakmuar tishit në fush? Unë jo veç Kosova me Macedoninë nuk kom lakmua atë shumë, sa kom lakmu për shembull Kosova me Bullgarinë edhe me Ukrainën e me ato në Mitrovic, kur ju mshin lojnë për pak, se s'keshin lider të lojës. Jo, unë tash nuk kanë i ri aty, i kisha vyjt, si. Nesër përcaktohet fati i Kosovës. Po. Në Kina 2019. Po. Sa i kanë gjasat? Po, i kanë gjasat 50%. Bile, ju them, edhe nga përvoja, ne shumë ma mirë kemi lujt për para jashtë, edhe ekipet lujnë zakonisht, se sa mrenda, por nëse referimi është korekt. A unë besoj që tani duhet jetë korekt, se nuk guxojnë ata me bo fort malvërzime. Do të shkoni në Shkup? Po, mu nuk më kanë ftuar kërkush. S'm kanë ftuar kërkush. Ata të Shkupit të më ftojnë me dasht, me Shkup, po nuk shkoj atje. Me këta, me më kanë ftuar, po, gjithsesi. Si është e mundur, zoti Zekolli, në s'pe kuptoj këtë qasjen, si nuk ju kanë ftuar? Atje jo në Shkup, jo, a këtu po, këtu... A nuk tentoni kur që bisedoni pak me këta federatës, apo... Jo, pa ata, une thonë drejtën... Asë njerë nuk ju konsultojnë për diçka? Ja, absolut, heq, jo veç mu, po kërkenë, se unë po thëmë, ka ata, për shembull, edhe ju gazetarët edhe televizionit e ndryshme, unë isha sa opinionisti del aty, çfarë opinionisti ai, kur ai dikon ka lujt ndaj mahall ose diçka ose s'ka lujt kur. Po dini ju që ka njeri kur s'ka lujt basketboll edhe është opinionist. Bile tash mu që me iritu ma shumë edhe me më shku nerva më kanë shkue deklaratat e kryetarit federatës. Prej Estonis, paraqitet, thuhet që ai e nje basketbollin edhe fol në emrin e basketbollit. Zoti Erol Belegu. Po, zoti Erol Belegu. Ai tamon gabim shumë të madh më hapa se është jo e ndershme ai me jep opinione për lojën se si duhet zhvillohet loja apo çka duhet bërë apo ose dardhoni. Kush duhet sipas jush? Është ata eksperta cilët janë. Duhet ka mjaft njerëz që ata njerëz që kanë luajtur Liga Federative të Jugosllavisë. E në Jugosllavi Liga Federative në konë më të fortat në Evropë, në botë. Na kemi mujt malin e zina gjithmonë. Ne kemi mujt ekipet e Malit Zi dhe ekipet e Macedonisë, në atë kohë Kosova. Plus, gjithmonë kanë qenë ato marifetlëqet e referve, sepse ata gjithmonë e kanë pasë edhe ligjen e kanë udhëhequr, edhe me refer edhe me vëzhgues. A do kandidoni në postin e kryetarit federatës? Jo, unë vjetë kam dasht, por ekipet si
nuk një grup I cili ka qenë interesum, ata thua se s'kan qenë të interesum edhe jo fare hiq. Jo më unë kandidatisht për hir basketbollit edhe t'juvin që ditë muj me kontribu shumë. Me të vërtet muj me kontribu shumë. Shumë që ka nga përvoja juaj? Po, shumë edhe ate, kisha me kontribu shumë, por që kjo është kur nuk janë aty maca me I të hedhin valde dhe ata kështu vinë, për shembull për ju të regoj këte Liga Balkanike. Vjen ai shtriku këtu sille tu të qërë naj legjenda, ka lidhje me basketbol, edhe shetë qallëm në për Kosovë. Për këtu 4 ekipe tonë, aty veç hargjojnë pare, kanë hargju mjetë shumë të ma. Shumë marament se kanë hargjuar këto 4 ekipet, edhe asgjë s'kemi prodhuar, ne kemi marrë do lojtarë cilët thuj se para përfundimit karierës si Amerikanë, si lojtarë të huj. Edhe plot ju kanë ngel borçe pa I paguar klubet ata lojtarë. Besoni unë kam edhe telefonata, më thrasin lojtarë nga onë mbarë që kanë ardhur, mendojnë që unë jam aty si t'ju thomë unë jep një tollat aty në borxhet, mendojnë që më dëgjot diku thash jo. Po prapë se prapë ti mbetesh një legjendë dhe këtë fakt nuk e ndryshon askush. Po, besoj, po, shumica ashtu mendojnë edhe di, por është atë ndërlidha kë numër këta që mendojnë ndrysh është aq I vogël, ajo është 0, prej se sa dush 0 qitja tash po foljon në pozicionin e inxhinierit. Rekordet tuaja në për ndeshje të ndryshme? Po, kanë qenë për para. Cilat kishim mujt me I nda dhe me shiku? Po, pa tjetër. Po, ka pas shumë ngjarje aty, zin që me veçu, për shembull këtej mundesh, është një prej ndeshjeve tash që përmendet ju prej rekordeve, rekordi im basketbol ka qenë 76 pikë. Në një ndeshje? Në një ndeshje kundër Recepcionit Malit Zi, po, në palestrën e sporteve Skenderia në Sarajev. Në ato kanë pa filluar turniri bashkim vllaznim edhe janë majt 6 republikat edhe 2 krahinat cilat kanë ekzistuar atë botë. Nish Jugosllavi, kështu që u konë knatësie madhe me qenë ama të mirë se Mali Zi, Vojvodina edhe me Maqedonin gjithmonë aty kemi qenë ose ata ose ne. Ka qenë përparësie madhe, shumë e madhe, se çfarë Bullgarie që e të folë. Na Kosova, çdo ekip Bullgarisë e kështu mujt atëherë, në atë kohë. A ka dikush që do ta zaventsoj Ferizekovën? A peshini dikë të paktën? Po mëre ka plot, po jo, nuk ka njerëz që ju heqin ata. Se ka, une, pak, për them drejtën, ai gabimishta e shfrytëzojnë që pak tash kohë të fundit ka nisë për shembull Rugoven, atë fizikun, ai djali I gjatë, është I livezshëm. Ati vynë 2-3 elemente të mija që I kun pas, ato kush më në ndalë ato. Ajo nuk më qenë ma I dot se ai fizikisht s'ka mujtë të kush me më nalë. Nish Jugoslavi po ta nalën ty këta. Po këta në shumë dot. Atë më konë lojtarët ma të mirë në botë, më lujtë. Po, kur... Po ndoshta edhe pse ka pas konkurencë, I kanë motivu me cilësi. Po, normal, atë ka pas konkurencë, a gjithë edhe ka pas vlera, atëre ke mujtë me lujtë veç nëse posedon vlera. E sot dhe pa vlera, lujnë, pastaj. Jo, po, këtu është, krejt është gabimi të qasja, tash, prej klubeve dhe federatës. Ato janë bo ato gabimet cilat tash reflektohen në kualitetin e lojrave cilat I bëjnë lojtarët tonë. Ata janë zhgënjym një lojtarët, sepse ata rrinë, qëndrojnë në bankë, rezervë, ata nuk kaliten. Unë shumë vonë e din, barë opinione, ja kom fillu me lujtë, po peja ditë që kom lujtën më kur që më dalë pe loje. Edhe gjithë ka dy më kanë lujtë, më kanë rujtë. Për atë unë më ka litë, më ka nevoja, më ka kalitë, edhe kishe ju më bosi kogja I mirë. Mos të arrojmë të cekim që ju kanë rujtë 2 persona, ju keni qenë I përgatitur edhe nga ushtrimet e boksit që keni pas. Aty, po, kom ushtru, sepse, pëtëm, sidomos në dur, kom pas shumë reflekset ma. Aty, për shembull, normal, kisha me e falenderun veçanti atëherë trajnerin, tash ndjerin, ish profesorin Lahni Moni, edhe Mehmet Bugujet, që Gjevdet Pirci, Azizet, gjithë kanë qenë ta në klub boksit, shkojqa unë Prishtinë edhe, se s'kemi pas atë këto fitneset cilat sot ekzistojnë. Në rëmenu për atë, befasona me këta, ose kur thojnë,
Jo, u lëvë, s'fakt. Vërtet se i kanë gjitha kushtet e mundshme për përgatitje maksimale fizike. Jo, po, veç të faktori njeri, gabim janë vetëm se këta që ju dheqen. Si në klube, ashtu edhe në, që qërëti për shembull vinë të klube tona, gjitha këto klube tona të mira, këto të 4 tash, që 4 shajon, që shkojnë play-off, veçurni krejt trajnerat i kanë të ardhën, ardha cak. Ai nuk vjen për me kriju ekip të mirë edhe me bo për me në staza ma të gjata. Ai vjen veç nëse mundet për qatë vit që i ka ardhë me pas suksesa ma të madhë, mi mledhë do lek edhe me shku të tërkun moshi. E njëjta gjë është edhe me lojtare. Ato nuk ka pas në atë kohën tonë. Fish, as Jugoslavi nuk ka leju. Ata deri ke bo 28 vjetë, s'ke pas drejt me dalë jashtë shtetit me lujtë basketbol. Se kanë egzistu do regula. Do të thotë, ne kemi modele mjaft, lojshme. Që ta shku kam rritë Turqia. Po në kohën tima, di që konë me lujtë Turqia, hajgare konë, si me lujtë fush Kosovë. Shumë e dopë të konë, Gjermania njësoj. Unë do t'ja të regoj një rast, hera parë është që e them, kom shkuar vitin 89 në Turqi, ajo është e krejt pas ju më thy nga Zara, edhe të njëjtin vit kom qenë edhe në Gjermani. Pa pregaditje, pa kurgju, shumë loj mitësore, 47 kosha, 50 sa kosha. Qështë ajo rangi imi me lujt, atje dhe s'kom lujt. Po thëmë, plus Turqi ka qenë pyetje për me ndrunë në shtetësin, normal që s'kom dashtë. Do të thotë, që tash ku kanë rri, pse? Kanë punu e që shduhet me menë. Si po ju trajton Kosova? Jo, mu Kosova, atë dikush, mu 99% më trajtojnë super, edhe jom shumë i knaqën, me mbarë, thash, me 99%, po as 1%, sa është 0 prej se diçka janë disa që mendojnë që janë dikusha, ata që janë kërkushë. është e natyrshme. Pa jo është e natyrshme, po në rast konkret po ndikon negativisht se që sa vite, për shembull, një garnitur e shkëlqyshme e basketbollit janë jashtë. Se s'është problem që nuk është një ferit zekall, se ka mjaft tjerë. Tash për më udhëheq, se ju dini në sport nuk kemi pas as udhëhesa sportiv kur, as një administrator të sportit se kemi pas çollum. Tani ka filluar Komiteti Olimpik, duke ju falenderuar presidentit mi mojt disa kurse dhe për aftësimin e njerëzve për mi udhëheq klube. Po kemi edhe delegacionet ndryshme që po vinë. Po, tash vinë mjaft me mbajt orë seminare ndryshme. Si për refer, si për trajner, si për gjitha. Unë po them, po, ata vinë, po kur e shohin aty kreun që ata smerën vesh me një lami për kace, besoni që ata tallet. Edhe ata mendojnë që tash na, se dhe ka ndiku pa ky vakun që ka qenë qëto 7-18 vjetë, jo 7-18, po për mi 20 vjetë që ne kemi, ma shumë se 20 vjetë, ne kemi qenë largë Europës, s'kemi marrë pjesë ngara, edhe tash mendojnë që na s'kemi lidhje me ato. Për ato për mi vërtetu e fjallët e mija, qa pe them, ju e dini për shumë me futbol, krejt futbolistat, nëse djalli ju të është ardhë me ty dhe azilanta, i një danë në Zvicër, në Gjermanie, krejt, edhe është bërë si Cana, si Behrami, si tjetri, do të thotë, a që i brumë është, edhe të shqiptare dhe gruja jo të shqiptare, gjitha ata, po të garantoj edhe këtu, vetëm se faktori njeri o hesar. Se dhe këta, kur gjujojo, djalli ju të asimi që janë jashtë kur gjithë janë matmeqëm, se i kësaj, që është këtu që ka linë. Por vetëm se këta që ju dhe heqin. Se këtu, për fatë këtë shumic, ata të ne i mbyllën fabrikat, privatizimi e krejt, do të shkretit për sport që unë mënu, hajde, po qeli shkollë. Mu plëtë më thonë, pse s'po qelë shkollë basketbollit. Është e vërtet, unë kisha me përfitu materialisht, edhe krejt pa ata trit. Kjo kish me qenë besa edhe reciproke, se kishë pas që me ofru për gjeneratat e ajo është pak humbje kohë, tash unë me shkuë me fillorista, me punu atje. Unë e muj me Evropë, më shtu në të ndu. Pikërisht, kur i marin hapat e parë si s'duhe? Hapat e parë, po ata shkon shumë gjatë. Qëre këtu ka plët me hapat parë që i kanë bëgë, këta unë po thëmë, këta vitin e kaluar kanë humbë, se lojnë e parë këta që me humbë, vetëm se kur ka uheq Slovenia dhejnë 60, sa diferent kur ka uheq, atëherë këtave që i kanë humbë gjitha shpresat. Aty ju vynë një personalitet i cili kish, jo si kish leju ata me humbë ashtu, kurse si. Po këta ju ndërzu para kohës,
Qaj e humbje i ka ndikuar, se ekipa si ekipi në konë fort, ka pas lojtarë, se gjithmonë krahasohen ata, edhe matën, vlerat e lojtarëve, gjithkosh. Por gjithmonë Zekoli, e kemi tani një pjesë shumë interesante të emisionit. Hajde. Dujmë pikado ne të dy. Unë e të ja? Po. Edhe unë Qërë unë nuk i di regullat, po veç unë e di për shumë veç dikun me më thonë që aty mi ja qëlloj. Unë ju tregoj se ku jam poenat mas shumë. Veç unë tregon se unë e përdallim për e plët që folëm deri tash, ata mendojnë që gjithë ati din, e jo unë e veç kur jam i sigur që aty them. Ja, pa qeni sigur 90% unë e tham jo. Se veç ashtu shojnë sigur të shoj. Hajde, po luem se ashtu kemi ardhur në fund të emisionit. Kjo është pjesa e fundit e emisionit. Kemi një dënim natyrisht. Let me tell you the story of that guy. You promised. Was losing control. Crazy night. Intense sex. Now, living my own life. Got you out of my life. Be wasting too much time. Gonna leave you far behind. You found behind me. A i gatshëm të fitoj zoti Zekoli me njerë. E pikados të shohem. Kush do të fitoj? Aftësit. Aftësit. Qore pak trema është, e dini. A dënimi është i vështirë? Shumë. Bravo. Aty jemi tek 4. 4 i keni? 4. Kusa nga ta, sorry. Edhe 15, 19. 19. Edhe 13, 32. 32. A 32 mundeni me më fitu? Jo, me shfarë se se... Po, së në zdi. Shumë, ajo 50 miku për 10 milimetri. So? Për jashtë, ja. 19. Bravo, jo, shumë mirë paske. Edhe 16. Unë e fitova, realisht. Po, vëllaj, po, që aty po, vëshë. 35. Bravo! Dënimin a di që ka e keni? Po, lirisht. Jam i sigur që bashkëshorte apo i shikon tani? Ndoshta, se di. Ani, na shikon nesër në reprizë. Në reprizë. Ja thuni një varg, një fjalit paktën dedikim dashurie. Gruas. A vesh me ja thona dhe duhet me... Me vepru në shpe. Me vepru, po dhe, shpite. Ani, të regoj që... Që ta, jo. Me ndën që me qëllime këmë hush. Ajo më ka thonë hush. Po ju se keni ditë... Qështu, që se keni ditë kushtin. Se keni ditë kushtin, po. Jo, për zotin. Një fjali ju lutëm
Ata është duhet një fjali. Po, një fjali që drejtoni në kamerë, se ju shikon aty. Jo, kur që une gjithë e din që une i thëmë gjithmonë zemër. Apo kupton? Edhe kur jam dikon, zemra jam, edhe, po që shmë të mi thonë zemër që ajo ka qenë ma meritoria për gjitha sukseset e mi janë karierë që i kum pas njët. Unë ka përcil edhe... E ma dhe ti se kilon kur vetë, më falë që për tonë ti se unë diva shumë. Jo, për të falë ju. Po, ja, heq vesh ti normal. Jo, une një kohë, sa këm qene për pregaditje me ekipe dhe për të tregoj tash, une edhe paraluftës, po mendoj paraluftës, deri sa në ka qitë pe pune, ku kum punu në Trepça Komerc, fabrik ngjyrave, në shpedicion ndërkombëtar, që kom qenë një udhëhes, një farë drejtori, unë zakonisht kom qenë rrugë shumë. Por, po të thëmë, fati që i kum arrit gjitha, po kupton se edhe me sport, edhe me punë, edhe kum pas kohë për familje, për gruan, me dashurin, zemrën time, po. A sa madhe kjo, sa madhe. Xhaferet, edhe pse normal që i ka ndihmu gjatësia me arrit suksesin, normal që ka pas një ndikim. Ka pas edhe shumë vëmendje në për qytet, besoj. Unë e mbaj mend, kur kom qenë e vogël, gjithmonë e kom pa me shumë kureshtje. Po, për shumë, për dallim për te, unë e se majnë mend kur kom qenë i vogël, që nësë kom qenë kur i vogël. Edhe tash edhe pse kom vesh, toka po duhet kështu me të drejtu. Si e para, se fundi tash. Por jo, prap jeni për standardet edhe kosovar, edhe një pjesë madhe të Evropës, ju thashe, një ferit zekotës. A mundesh me ndo një eksperiencë interesant që të ka ndodhë? Po, ka shumë ka aty, për shembull, gjithmonë, shumë e kanë shfrytzuar skeqin në televizion, cilën ka qenë me ndjerin, Lecin, zbrit prej gajbes. Mu këtu ka qenë Pallatin e Rinis, atëre, kënë se qështu program për rritin e ri. Sa ki pas shtirë me vozit? Po, fakt me vozit, do kere pak ma të vogla, po jo, se unë pak prej njerëzve të gjatë, shumë pak si shoferi kishe ma i miri. Apo kuptoni, dhe me të vërtet kom qenë shumë i mirë, po dhe pa ju kanë ndihmu pak për shkak popularitetit e kretun edhe sot, po gjithmonë kanë pak si nërmjegistave më qyrin edhe me radare, policë, gjithmonë, por gjithëm kanë qyrë që ashtu. Ata kanë qenë veturat e vogla? Po, kanë qenë pak. Ucën e para e kjeli minutë. Po, ka here, kër e kum pas fiqen, që aty po dënë medalja, jo. Po, e kum hekun e ka here, hekësha, karrikin e parë. Te e pas nga para e pa mundë. Po, jo, sa shte pa mundën. Jo, e pa mundën vetëm e para me nuk, shumë interesant. Vetëm e triullse, po. Tash do t'ju them një ngjarje, kom pas ftes me hypë në për ato aeroplanat luftarak të Jugosllavis, në Zarë, ku ju falenderu një bashkombasit tonë, një Zotria Avniut, ka qenë me grada, edhe ka qenë piloti maj mirë një Jugoslavi në armatën atër popullore të Jugoslavis. Beso edhe në shku, kër në shku aty në aeroport, s'ko mujtë në me qëndru mrena me hy, se a ishte i vogël për mua. Me hy dhe kemi dashtë me shku shumë për atjet, këna mujtë marrë në Prishtinë, për i Zares. Aja, kje shumë shpejt ishte. E pej që ati aeroplanit, tashaj unë tregoj ke kur ka hypë edhe kur i kanë bate ushtrimet, në atë kohë, një ushtri kanë pas me gjujt, ato, që kanë pas ato metat e krejt. Ka qenë mas precizi, shumë precizi. Po na shqiptarët jemi edhe precizi, jemi edhe për shumë sene. Për shumë sene. Për zotin, po. Jemi të mirë, definitivisht. Po, jemi të mirë, veç do të bashkohemi. Jo mësu. Jo, nëse i dhem diku ju më dhem mua, se ju një ma shumë, unë e njërë, dhe që Falimderit shumë që ishit sonte në studio, na përshëndet një familjen, ishte knatësi shumë që të ju falimderit edhe juve, edhe i përshëndesim edhe gjithë shëqusit e juaj, se ndoshta pak dikon si kemi knaqë ata, po kena unë jam munduar, jam munduar me të vërtet me qenë sa ma original, ndoshta dikush është preka, apo preket, për jo, jo në vetëm se këto po, vetëm se të vërteta. Edhe prapa, them, veç inshallah, kthehemi ka hembara edhe në gjitha krejt, edhe në shkencë, edhe në politikë, edhe në sport, edhe në industri e krejtë. Ne jemi, unë po thëmë, gjithmonë e kom thonë, Kosova është shtet i cili ka perspektivë hatashme.
me këtë lëndë parë që kemi brëm, juve, rinin, konfiguracionin geografik, çfarë kemi, me lumej, me gjitha këto, me minjera që kemi, na nuk i ka kërkosh në botë. Ate po foli tashon si teknolog, si inxhinier, krejt. Motrën në Shqipëri e kemi këtu me Bregdeti, me të gjitha. 2 orë. Lere, po të lutëm 2 orë. Shumë apër, shumë apër. Ata në prizon po thojnë, e kom banesen prej me shqiqin deti. Me shqiqin deti, se në qatone ka ka. Një orë gjysmë në shëngjin. Po dhe, ka shëngjini. Faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe juve. Faleminderit, ajde, ju lutem. Me ta ndihmu Shumë faleminderit. Tu po përfundojmë edhe edicionin më të ri të programit Nata në Tribun, gjithmonë me knatësin më të madhe që u takuam më sonte përmes ekranit në Tribuna Channel. Faleminderit shumë që na ndoqët. Shihemi javën tjetër me mysafir të tjerë, interesant, biseda interesante, moderator të tjerë gjithashtu dhe storje të veçanta nga tereni. Mos të ndroni kanalin, që ndroni me ne. Miru pafshim.